Tani ne jemi në prag të fushatës edhe këto takimet janë normale në kuadër të bashkëpunimit tonë edhe të kësaj alianse të jashtëzakonshme të gjithë për ndryshim. Do të meta në listën e Këshillëve Bashkiak në datë 14 maj. Partia Lëvizje do të ketë vetëm emra që vijnë nga kjo forcë politike apo edhe nga Partia Demokratike e Shqipërisë dhe forcat tjera opozitare. Në datën 15 maj, shumica e kryetarëve të bashkisë në gjithë Shqipërinë i përket ndryshimit edhe opozitës të bashkuar dhe pasi diskutim edhe shumica dërmuese e këshillave bashkiak do t'i përkas opozitës. Faleminderit.